Kulluri, futemi me njerë te dosja Berisha. Më jep një koment në lidhje me atë që ka ndodhur dhe me akt akuzën. 500 faqe. Por edhe një kërcënim shumë jashtë i zotit Berisha në drejtim të medjave që publikojnë dosje. Shko, nuk besoj se duhet majnë kur ajo në asë një politikan, në base gazetarët nuk ta majnë, për gjikuar, po politikanët majtë nëse djatës, dashamirës, apo rivajl, apo kur sa zotë Berisha nuk duhet majnë për sigur, për mendim të bëjnë favorojnë apo gjishtajnë në të dyja. Pozicionet së është e gabuar të reproshë. E kam thënë me kohë që deputetët e vitim e timi nuk kam se bëjnë avokati, që është së bëjnë partizani, për besë dhe socialist nuk kam se bëjnë prokurori. Së të këtë që është e zhjetë në gjukat, për asë mardhënë me disë pandeori dhe akuzës e gjishtajnë. Kjo është mardhënë me disë të tre fajlëve. Por një gjë është qëndronë si argument, po të shikojë dosje, është aspekti moral që reflektohet në publik. Që nuk le shihet mirë për disa arsye. Spari do të kuptohet qartë që nuk ka pasur barazi paradisë të trajtimit të shpronës për subjektet e shpasuara. Pra, Komisioni i Pronave la pa prekur diku të 33.000 dosje, pa prekur me dorë fare. Nga viti 2005-2013. Flas për një kohë që ka qeverisur partia ime. Nuk po bëjmë analizën e Partisë Socialiste. Flasim për PD, me që jemi këtu. E cila kishte detyrim politik dhe moral për të dhënë një përparësi shumë më të madhe që si strehtimi dhe komisioni i pronave. Që nuk e dha. Më duket qartë që në rast si ky, një sër institucionesh janë përpjekur që të po themi të trajtojnë me nxitim këtë çështje, ndërkohë që janë lënë pa trajtuar fare të gjithë trajtimin e tyre. Unë jam profesor si familje pronare në Kain Dukatë, në Vlorë, dhe për 7 vjet në komision që do të thotë pra as nuk e vuri një ujë zjarr, as ta hapte dosjen e familjes tonë, pra të fisit tonë. Dhe të dhjetra, qindra të tjera në Vlorë, apo Gjirokastër, apo në Kukës, apo Shkodër, apo në Durrës, ku do në jo. Pra, një komision nuk ka preku me dorë. Kurse këtu kemi, jo vetëm krimin e komisionin e pronës, komisionin fizik, po kemi krimin fizik, po janë vënë në lëvizje të gjitha institucionet që nga bashkia të arkivi, Ministri Mbrojtjes, Ministri Ekonomisë, për të krijuar kushtet që kjo pronë, me pretenduar nga zoti Maltesi dhe disa familje tjera, pronare që unë besoj se ka qenë pronare, këtu nuk ka dyshim që ata ka qenë pronare të titullit, jo vetëm ta marrin titullin, por ta zhvillojnë dhe ta rrinë në fitime të mbarë që është e tyre. Sa më shumë fitoj një pronar për natyrë që mirë. Por ka i pyetjet e dytë. Ne janë gjithmonë aspekte morale, por nuk janë aspekte formale juridike. Patjetër. Juridike vendos gjykata po. Nuk është çështja e fare as do të fikse kur. Nuk mundesh ti të hysh me 160 metra tua pjesë përpistuese tënde dhe kjo të shndërrohet në 5 milionë euro pas salikës. Nuk i nështrohet logjikës tregut. Nuk di, unë jam marrë me prona në vitet 97-2001, jam qenë nga agent të parë imobiliar të Tiranë, bashkë partnerët e mi, dhe nuk bëjmë mund që prona të shufishon të vlerën e kësaj në mënyrë kaq të frikshme, kaq të pak koncentrueshme dhe pak vitër. Pra, tu ka gjëra që nuk shkojnë dhe bjenë super keqë. Pra, së pari, angazhimin gjitha institucioneve, duke ditur që kemi bëjmë me familjarët e ishkriminisit, dhe e dyta është ndërlimi, o thuaj se me magji një trolli kaq vogël, sa që janë gjithë me trolli me zimjeftojnë për bërë një shpi, një pasuri për 5 milion euro.